Sekretari Amerikan i Shtetit John Kerry dhe ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov do të vazhdojnë raundin e dytë të bisedimeve në Gjenevë lidhur me planin e Rusisë, i cili parashet çarmatosjen e Sirisë nga armatimi kimik. I dërguari i lidhjes arabe dhe kombeve të bashkuara Lagdar Brahimi do të marrë pjesë gjithashtu në këto bisedime. Një ditë më parë Kerry u shpreh se opsioni për ndërhyrje ushtarake mbetet në fuqi, nëse presidenti sirian Bashar al-Assad dështon të dorëzojë ngarkesat me armë kimike. Lavrov nga ana tjetër deklaroi se zbatimi i planit rus do ta bëjë të panevojshëm aksionin ushtarak. BBC deklaron se mes dy diplomatëve ekziston një mosmarrveshje e madhe. Kombet e bashkuara kanë konfirmuar se Siria ka paraqitur dokumentin për t'u bashkuar marrëveshjes globale kundër armatimit kimik. Presidenti sirian Bashar al-Assad është shprehur për një televizion rus se Siria ka pranuar të dorëzojë armët kimike për shkak të diplomacisë ruse dhe jo për shkak të kërcënimit amerikan. Megjithatë, për rebelët sirian kjo nuk është një zgjidhje, pasi vrasjet nuk do të vazhdojnë të ndalen. Presidenti Barack Obama ka kërcënuar me sulme ushtarake pas sulmit kimik të 21 gushtit në periferi të Damaskut. Qindra persona kanë humbur jetën në këtë sulm.